Mirë dita dhe mirë se vjeni në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Sot e kam një recet ose një ide për ato që alla nuk e din që ka me bo për bajram, sepse kom qitë ravani, po jo ravani tradicionale që shbot me vezë, sheqerë dhe me milë, po e kom qitë me grisë edhe me kokos. Tash nashtë një është edhe një ide për juve, për shpet, për nesër, për bajram, ose për mas nesër, dhe nashtë ju pëlqenë. Si të keni qef me pa që shëbaj, pritni dhe pak dhe tani e shenim video hap mas hapi, dhe tash të të fillojmë. Tash mas pari e pregaditi shërbetin, këto e kom qitë do ujë, dhe tash ja qes shëqerin. Nuk është pak, po shka me bo. 1 litër ujë dhe 800 gram shëqer, ja kom qitë. Tash ta përzi pak. Dhe ja qes një 2 flegra limon. Edhe lëmë u zi. Ta shërbeti ka vlu edhe une e nali tash këtë ndëtësien dhe e lonë që të me një qashtë dhe do të më koni ftoft kur ta përdori për avani. Tash për brumin filloj dhe mas parin duon 5 vis. Tani 200 gram sheqer. Edhe një sheqer të vanilës. Dhe tash do të mi përzi mirë. Deri sa të bënë si shkum. Tash mas jo bënë si kur krem, ja qes 200 ml vaj. Tani 5 lukë kos, që shtu të mdhaja. Tash ja qes një gotë gris. Gotat ja kalzoj masanin video. Një gotë mild barth. Një gotë kokos. Dhe një pluhër pjekje. Edhe këto tash i përzi. Kisha harru me ingjizu. Kisha harru pazit me ingjizu. Tash mas i përzi ta kretja, kom qite dhe një që si aromë vanilës që i përdori. Po si mësa keni këta, muni mja qite dhe një sheqer të vanilës ma shumë, dhe me thë mja qitë dy copa. Dhe tash ta përzi edhe pak dhe tani muj me shtin formë edhe me pjekë. Ta shë bajte pësien këto pak me vaj. Edhe qes brumin tam. Tash është një mu pjek, furën e këmë shu këto 180 grad dhe për mu pjek ju duhet 20-25 minuta për afërsisht, atë ju duhet me këshyrë me një asë ekranë e dhomve a o pjek, e din ju kur t'ja shtin i kështu mrena, si mos i kamet kur gjohi qënë ta, tani është e pjekt. Tash ravania është gati dhe të unë o pjek për eksakt 20 minuta dhe tash ja qes shërbetin e ftoft për mi, qështu që është e nxet. Tash në fillim shërbetin i herë do këtë si shumë sepse kam blu këtë ravanien, po tash duhet me pushu një 5 orë ose ma mirë është një natë me pushu në frigorifer, e ta një pin këtë shërbetin dhe masa një mumi me prej edhe me dekoru.
që ka dhe edhe njëherë për gotën, sepse kisha thonë video, kur ja kom qitë në fillim sheqerin edhe atë vajin, kisha thonë 200. Po nuk janë 200, dhe përbërësit eksakt gjithmonë i gjeni në përshkrimin e videot, sepse unë e këshyra dhe njerë, kjo gota nuk i ka 200, po i ka 250 ml. Do me thonë, këshyrne, a e kini një gotë dikon që është për afërsisht që shtu e madhe, dhe tani e përdor një dhe ju atë gotën. Qysh mundi me matë, sa i ka, mundi me mush këta me ujë për shembel, dhe me marë një asitazi që i ka shumët sa mililitra i bje, dhe tani këtë ujën e qetni në ta, edhe i këshyrni për afërsisht sa i ka. Amo 250 i ka. Do me thonë ka 250 ose ka një qisi gote, e përdorni për vaj, për sheqer, për mil, për gris, edhe për kokos. Qa ta thasht atini? Shpresoj që ka përqy video dhe idea, edhe ju ndimoj dyqysh si mos keni ide shka me bon, se bonët shpejt edhe let. Këto grizën, dikush prom më dhem të ma kish kru kokos të më kish gjithë, as në reve, as kërkon heq, po onë normalisht në reve kom ble hem kokosin, hem grizën, si mos gjeni këtu në Gjermani, reve, normal grizë në aldi nuk kom pa, neto muni me gjithë në Makov, në Real, Edeka, në qëtë shqitoret. E qashtu. Shpresoj që ka përqy, faleminderit shumë për shikim, ishalla kaloni sa ma mirë tash në vikend, edhe në Bajram, ose edhe për Bajram, dhe miru pafshim në emisione tjera. Ciao! Me faleminderit shumë për ato që ma kishin gëzuket për parsen, se ma kishin diktu me njëherë këtu Rimonda, e kom shkryt me ma ditë emrin se ka do përma shumë Rimonda, po s'ka problem Rimonda e kam, dhe isha Allah e bani edhe ju alamat mirë. Faleminderit!